Tedi, nesja e sat me ekipin kombëtar tani? Ilie, sepse me Katarin. Ndeshje par? Luajmë me Katarin atje. Me Armenin ndeshje dytë. Po pra, ndeshje dytë me dytën dhe protagonist. Po, ishe një ftesë që më zi e prisja, normal, çdo njeri, çdo futbolist e pret një ftesë nga kombëtarja. Ato dy ndeshje me Arabin dhe me Katarin ishe për të provuar më shumë lojtarët nga superiore, kush mund të spikaste nga ato, ishe një mundësi e mirë, që shumë lojtarë tjerë nuk e kanë pasur, kanë qenë superiore. Edhe ato miqësore shërbim për trajnerin për të pas në ekip, ndoshta aty ku aty pozicione që duheshin lojtarët. Edhe ndeshja me Armenin ishe një ndeshje tjetër, sepse ishim në Shqipëri, në sytë e publikut, në televizionin shqiptar, ndërsa ajo ndeshja në Spanjë kundra Katarit nuk u zhvillu, nuk u transmetuar mas. Po pra çafati televizion dhe gol, ishte vari aty, ishte qujtur se ishte brenda, më pak vetëm bujan lojën gola Acarës. Emocion kur e vesh atë fanel, për shembull në Real Albania e re parë, ç'a ndjen? Duhet të kesh diçka në ndeshjen e parë para tifozëve. Ndeshjen e parë kundra Katarit nuk kisha më shumë emocion se sa kjo ndeshje. Kjo ndeshje... Ja, të di se kemi edhe këshu... Që e në to? Fair goal. Tatuash janë ato, që e në to? Tatuash, po... Tatuash? Hishen basi muaj. Pa, pa që... Dori sa amë se nuk... Pisë që kështë kërë të di. Që janë tatuash? Hishen këto apo janë bërë? Kjo ishen basi muaj. Kjo është fair, o? Që është kjo? Fair. Fair, po këte gol që? God. Duhet tjetë zotë, besë një kamë shabë. Goli është ke këma që godeta, apo ke këma tjetër? Penaltim me ke more. Me tatuajin e majtë e more, me tatuajin e djatë, penaltim me ke more. Me djatë, me këmba e zotë i tani. Më dukë si goli, sepse nuk dalohet mirë ke fotografie. Ishte 100% penaltia? Pa, pa. Goditi, e? Pa, pa. Okej. Me jetë unë pash cara që kishtë dhe ca kombinime, ca ullje këshu me gjokë, këshu që bëjshë, këshu gjatë ndeshjes. Sikur, më dukë shumë fiziologjik futboli që luajtë atje me kombëtarën. Dukë sikur kishe ko, e Ruço? E vërtetës. Do pysë dhe Tedin edhe direkt pasaj me ju. Faktikisht, futbolistët e kanë edhe kur nisin ndeshjen, në këtë rrasë mua më nisi edhe mje, fitohë një penalti edhe më ngrit më tepër morali, edhe prandaj edhe shokët që kisha në ekip janë lojtarë gjithë me kualitet, të përmëndësh Aslanin apo Barën, lojtarët që ishin në mesfush, edhe me skukën që isha në sulë me kombinohë shamirë, sepse kemi gati një vit e gjithë që jemi në ekip bashkë, ku që edhe lojë doli perfekte. E kuptoj. Me jetë edhe me skukën, patë minuta ishe kënajsi, që nga Partizani aty? Ishe... Do të themi më shumë një ëndër e bërë realitet, sepse nuk i kisha menduar që mund debutonim kaq shpejt me kombëtarën. Por që ato dy ndeshje na dha mundësinë edhe të ishim në këtë grumbullim e të luanim. Fantastike.